Ndryshimet e fundit të kodit rrugor prekin dhe afatin e vlefshmërisë së një leje drejtimi, nga 10 vite që është aktualisht afati i saj, me ndryshimet e reja shkon deri në 15 vjet, sa i takon patentave të kategorive AM, A1, A2, A, B1, B dhe BE, vlefshmëria çdo 15 vite do të jetë deri në moshën 70 vjeçare. Leonard Karati, kryetari i degës së lejeve të drejtimit në drejtorinë rajonale në Korçë, sqaron se ndryshim ka dhe leja e drejtimit profesionale. Për moshat nga 18 deri në 50 vjeç, kjo leje drejtimi ndryshon afatin nga 10 vjet që ka qenë, bëhet në 15 vjet. Kurse për kategoritë profesionale C, C, D, këto ngelen po në të njëjtën afat, por ndryshon në ndryshimin e moshës së personit. Do të thënë, nga 65 vjeç që ishte më parë, kjo do shtyhet deri në 70 vjeç. Ky është ndryshimi që i përket lejeve të drejtimit. Ndryshimet për kodin rrugor parashikojnë dhe zgjatjen e së drejtës për ushtrimin e instruktorit autoshkollës deri në 70 vjeç nga 65 vjeç që ka qenë deri më tani. Gjithashtu anulohet patenta shqiptare për efekt konvertimi a shtetit. Qytetarët mund të rimarin patentën shqiptare pa testim, drejt për drejt dhe nëse leje drejtimi e huaj ka skaduar, pasi ta dorëzojnë duke hequr dorë vullnetarisht prej saj.